Ju tregova ma herët që në studio e kemi Korabi Jetishin, cilin s'kena milos shumë me muhabet. Mirë po normalisht nuk mujm milshu djalin, pa na tregu sa ka diçka tre, ka muzika, se kong. Kong ka zhjetë mos më na sjell shumë shpesh. Korab, mirë se ke ardhë. Se a ke po, unë e bëj muhabet. Si me qenë në radio, harron njeri që është musafiri mu në të më ma. S'ke nevoj mi marë përsi për këjtë punë. Qishi e Korab? Më të sa ke qenë në rilot? Qysh ke? Një vjetë e gjusë dy po. Po. Dy sigur t'i ka. Qysh ke studio të vjetra? Po, që në kërë. Por që sot në kjo ardhë edhe me këndu, vështë në kjo ardhë vështë për muha, bet. Ta ndirit shumë që ke gjithë ko e dhe keme knoqë. Ma mërmend një qëjtë ata që janë bashkë në njëve. Ka lëzëm kërap që ka e ty bom? Ta shqim të punu me një kong të rejë. Hajde, shqyqyrë se. Ashtë balat shumë e mirë, ka realizu Walter Beqo në Tiran, e titullot Kalimtar. Orkestrimin e ka buaj, instrumentalistat janë gjithë, do më thonë, prej Greqisi kemi marrë, janë një ndër më të mirë. Kemi zjedhë atje. Është diçka pak më ndryshe. Pri ka bashkëpunimi me ta? Me ta bashkëpunimi është se Valteri ka jetu një pjesë atje. Edhe ka bashkëpunu me ta dhe muzikë. Edhe një vë gjithë. Do më thonë, ata janë më të mirë të në Greqi, janë shumë të oftë. Po, ma vërmendja që të bukur ka me tinglu balota. Po, edhe qashtë. është diçka shumë e bukur. Klipin do t'ja realizojmë në lokal të nanë në zenin për realën Gjakov. E keni edhe në Prishtin, ka dollë fantastik. Po, edhe Prishtin. Edhe këtu mundesh mi realizu. Këtu është vendi pak... është vendi pak i vogël, se kom një ide tjetër që du mi realizu, po ato nuk du të ta tregoj tash. Ato alojme në fund. Kur ka marrë Konga? Konga, besoj që vjen dhe Konga është 90% e kryne, Konga vjen edhe një dy javë, më thonë, mas shumë ti. Për dy javë. Kritë tash... Po të njëtën kojëm të punu dhe në album live, dhe më thonë, jam pak bukur... E, që ato, se tash kritë zjedhin tash marrë me kongë gjalla, me kongë ritmike ti, ke zjedh një balazë. Nuk këm bo mëti nuk këm bo kongë, më thonë, drejten, edhe këm darë dhe shka dveqam me punu. Edhe këm thonë, Valteri është të punu shumë mëti me këtë kongë. Edhe këmë tonë që më punu di shka të veçanë bukur me një tekst mirë. Këpas kam e qenë të anë për shpitin të. Po, edhe kom një plan në realizimit klipit, kom e qenë të shka shumë edhe. Po presim e zhi, po presim për dy afën, a thot Korabi që vjen... Për dy afën, tash varet prej realizuzve të klipit, sa më banojnë, po unë e mendoj që dy afën. Mira, të edhe një afën njerja, për tri afën. Po, për tri afën, kështu që me qenë marat, por normalisht që na jemi në emision për shdo ditë dhe kena me tregu në momentin që ka nga të publikohet, se pun tjetër skena. Pa tjetër, jo. Ju vesh punoni, na pun tjetër skena. Është edhe një album live, po? Po, po. Sa kanë kanë me pas? Albumi maksimum do tjetë 13-14. 13-14, po. Ma te për jo. Qarë kanës? Populore, me siguri? Populore, po. Të cilës kanë nga populore? Janë kanë të mijat, që i kom kënu në dër vite. Në thonë kanë që i kemi bo, i kemi sjellë pak ma populore tash, me një vëzën tjetër. Kemi punu me Gramosin, me Durimin, me Rinoren. Të cilët edhe janë sot bashkë me ty, apo? Po, po, janë me mu, po. Edhe bashkëpunojnë me ta në gjithë kohës. Kemi punu, kemi zhjetë disa kongë të mija, pak kongë të babit, disa kongë të ndëgjune dhe kështu. Kongë fjeshtë kongë. Në të se ki problem as pak në zhjetë kongë. Jo, se kemi mja. As pak. Kemi mja, të në veç në shpiteme që të sotë. Qa të disa kongë, ashtë atë, nuk ke nevoj, te ke problemin cilën për aty në mi marë. Bash. Cilën për aty në mi zhjetë. Albumja ka me qenë në shqitja, apo qysh ka me qenë mira që mi pas? Albumin në shqitje, po. Njerës. Edhe kë publikohet kur në qarë fazë jetë këmës? Po, tash jemë, do më thonë, ja kemi bo skeletin, e kemi ndërtu gjitha kongë, kjo kryet mrena 2 ditëve, do më thonë, realizohet qizimi albumit, edhe pasaj mbetet 3-4 ditë tjera, shumë është një afë, se kjo kryet shumë shpetë. E, ku ka në pas mundësi njerës me pas, që për shambull erdhë? A në lajmë nënti me mesaj, ati qka që nga me tregu që u publiku, mundin në qitë? Komune një ideal që mirët me marketing lokalit dhe mirët edhe me marketing damin personat, do më thonë, është shumë i aftë ideali, ka kry fakultet për shtorjet e sociale, është shumë i fort. Edhe do më thonë, aje bënë distribuimin edhe i njofton njerëzit edhe i ka ato mënyrat e veta që... Do më thonë, s'pas ka me pas shansë mikë? Njerëz, ja, nuk ka shansë, jo. Njerëz, edhe targeton njerëz që ngujnë vetë mas i lojtë muzikës. Populore tash. Nuk populore. Që aty është lezeti tash pivirës në këqyri, edhe kjo edhe balada është e mirë, se ko aty këtu që vundi kësh, po balada ka me nga shoqnu besoj shumë vjetë. Balada është, me të vërtet është shumë sandi veçanë, shumë sandi bukur. Mune e më dashurun të shumë.
Pezi, po pres, pra mu publiku kjo. Qërë nga korab, tham që nuk kena me t'lodhë sot ty shumë, sepse, po, mërë regjia ka dalni. Vesh nitë kur thune, marrë vesh ka u bërë. Se pëmbojnë muabet, këtu kanë thrume po muabet. Sot kemi ma shumë dëshirë për me të gju duke këndu. Pa tjera. Normalisht të kemi qenë gjatë këti verës edhe në përdasma dhe për neja të ndryshme. Edhe njerës mundën mu lajmëru në rjetët sociale, i ke numra, i ke gjitha atë. Kështu që nëse do njemi pas korabi e tishin, vetë në kombinim me babin, në kombinim me kolektirë, nuk di qysh, fliti ma mirë me djallin vetë. Fili në telefon, mami. Po, qysh e bënë shyretin, na kena mundësi, mi dëzhu bashkë që tash. Pa tjetër. Ama kjo vësh një pjesë e vogre shyretit, se për 20 minuta njeri smrin as mundzeta, mama. Varët. Me thonë, kur e ki profesion tonë, a ke po tjysh. Varët. A kjo është për ty, të kur dhejtë që kamera, nëzesh me po muha. Me njerë, fil. Kështu që e kena mundësin të tashme njerë pas marketingut me dëgju korab jetishim bashkë me ekipin e ti, Muzik Live, një pjesë shkurt sa për qefin tonë, sepse nuk kena ma shumë minutash, por mos haroni, brenda javës albumi besoj me 13. A që shë thonë ju Gjakova, 13? 13. Me 13. Me 13 kongë live. Por edhe me zi po presim balatët. Korab, falemderit shumë. Falemderit shumë. Unë besoj që këna mu të aku shumë shpejtash edhe basi paske edhe promovimin e albumit e promovimin e kongës. Pa tjetër, po. I qish bile qatë album me në apru diri këto. Jo, ta mu puna ato. Të krymë e keni. Pa më rakë të krymë ashtë e mabë. Falemderit e shumë. Falemderit shumë, shumë falemderit. Shkojmë pas pak, korab jetë ishi live. Muzik fantastike. Don për mu që pëmbytë më lorë.
Jeta ime bark që mbyte Në zemrën të ndëshyte Ti më jesi një pikloti Në gjëllate kur shpesoli Dhe i bjendime ti u trete Je një yllë që ple në tete Doligot sa në pëngjere Për me pas
Yeah, let's go.
I lumi unë që t'kam Koha është haram O nëse me ty s'jam O dukat, o dukat Jam me fat që t'kam kat Ma keto me lë mua betin Unë të dikimetin O dukat, o dukat Jam me fat që t'kam kat Unë të diki me ti Edhe ministri, a, ka orë të alde, ka i para mendo. A ti që ka ndodhë? A, u promovu autostrada, e re e sot për shkop. Do me thonë kur dush, më në me shkup. Shu që pjesa a Gjakovës sot të na ka, e ka promovu. Falinderit shumë. Uri me Kosova, qashtu, ti e i kritë Kosovës. Kurap, falinderit shumë. Falinderit shumë. Unë shpesoj që s'ka me qenë hera e fundit që jeni të na kështu me muzik live. Kur të martona unë e durimi, a ka në i lirim? A jeni dëshmitar të meson? Mos e live ke shkjoj. Ata shikus dëshmitar. Shikus e të gjus, ata në telegrafe, plot të meson. Kretë dy njojë. Mos në dëshmartu në bashkë, një dosë me kohë, kjo një dosë mune. Sa është problem? Korab, ku mund me gjithë kretë njerës të për me të kontaktu për dosma? Instagram edhe në telefon. Në Instagram, numri na, e ke dikon në përjetës sociale? Është numri, po, është në fanpage në Facebook. Do me thonë ke Korabi Jetishi, e gjeni edhe nëse ka metë në i dasë ma diqka pa u marë data, mund e me bisedu me djallin, falimderit shumë, falimderit djeme dhe juve, e ju prisim edhe hirave tjera. Falimderit edhe juve, shihemi nesër, tëm tëm. Ciao.